Kura Duşa Korçan ve Mirmin Cez. Rikëthehemi në studion Mirmin Cez për të folur për sportin. Do të flasim për Skënderbeun që lere. Nuk e kisha menduar që mund ndodheshim në këtë pozicion për të folur për Skënderbeun, pasi u bën 6 javë me radhë që nuk një fitore në Superligë. Romeo Zinzifi, gazetari në sportiv, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se vje. Nuk e kisha menduar që këtë sezon të flisim për Skënderbeun në këtë pozicion që ndodhet tani, me këtë ecuri që ka patur, këto komente, dhe aq më tepër çfarë mund të themi tjetër pas sa humbje të radhës që ka psuar në një transfer që nëse shikojmë vendosjen në tabelën e renditjes dukesh e lehtë, por nuk ka qenë as pak e tillë. Menduam se do të ishte kthesa e madhe e një fitore për t'u kthyer në garë, meqense luante me skuadrën e fundit të renditjes, që deri tani nuk është se ka bërë ndonjë gjë në kampionat, por nuk ka ndodhur kjo as pak. Mikil, në ai parashtrim që u bët, natyrisht latë brenda, shumë më pyetje për të kthyer përgjigje. Megjithatë duket që padurimi shumë i madh u kuptua edhe tek ju, pikërisht për atë që më thatë, por do thosha që këto janë pjesë e lojës. Kam parasysh, kur them pjesë e lojës, kam parasysh lojën e luajtur dhe nuk ka asgjë tjetër. Por duhet ta kuptojmë dhe duhet të hyjmë pak një analizë të thellë sepse 6 humbje vërtet nuk janë pak. Në momentin e parë, ne gjithë gazetarët kemi thënë që Skënderbeu po kalon një moment krize. Drejtuesit në farmaceve kanë pranuar dhe nuk e kanë pranuar. Në Z ose PAZ kanë thënë gjithë të tillë. Por pikërisht me këto dy humbje të fundit të kësaj faze të tretë mund të themi që totalisht Skënderbeu është në një moment krize. Është e lehtë ta konstatosh dhe të thuash sepse vetë rezultatet thonë një gjë të tillë, por nëse më lejoni unë do të hynja pak sepërse. Nëse do të lejo, do të analizojmë pak shkaqet dhe ato që shpun Skënderbeun deri në këtë moment. Do thosha që të paktën koha ka treguar që afrimet e reja që janë bërë pikërisht në muajin qershor, do thosha kanë dalë të dështuara. E tregoi fakti sepse tre futbollistët që erdhën në ato momente, 5 për të qenë më të saktë, i janë larguar. Pra vetë klubi i ka larguar si të padëshirueshëm në kuptimin e saj që nuk dhan asgjë. Kështu fillon dështimi i parë. Analizat e tjera ne kemi diskutuar edhe herë të tjera, por jam pikërisht çështje kasti që ka ndikimet e veta psikologjike, largimi 7 futbollistëve titullar. Duke që ky Skënderbeu është i brisht. Është i brisht për sa i përket faktit që nuk ka futbollistë që të jenë të fuqishëm në fushën e lojës. Të jenë futbollistë me autoritet dhe nuk është e lehtë ta vendosësh. Por në të njëjtën kohë, Mikel, ka edhe një problem tjetër që Skënderbeu sikur e ka mallkuar dikush në këto kohë të fundit ka psuar shumë dëmtime. Por të gjitha këto nuk janë justifikime për ta parë deri diku në këtë gjendje. Në dy ndeshjet e fundit, më saktësisht në ndeshjet e fundit që thanë me Kastriotin, ne kemi parë edhe disa futbollistë të rinj të afruar. Të paktën po thuhet që janë futbollistë cilësor, por koha në të cilën ata do të përshtaten, do të bëj punën e vetë që ky ekip, këta futbollistë nuk do të përshtaten dot kollaj dhe kaq shpejt me këtë grup futbollistësh që kanë gjetur pikërisht në këtë moment. Kështu që do të jenë këto vështirësi të këtij lloji. Megjithatë, unë do të thosha që edhe pse janë në këtë pozita, nuk do të thotë se ky Skënderbe, siç dëgjojmë shpesh ose pyetja që të paktën edhe sot para se të vijë në emision, më kanë thënë do dalim nga kategoria. Unë besoj se nuk arrim deri këtu, domun deri tek dalje, për vetë faktin sepse komod janë në pikët që kanë marrë, janë 30 pikë që kanë marrë, por kjo nuk do të thotë që tani sezoni është mbyllur, pasi kujtoj janë luajtur vetëm 2 ndeshje nga faza e tretë, kemi edhe fazën e katërt komplet. Por tani lufta fillon dhe bëhet më ashpër. Bëhet më ashpër dhe ndoshta po shtohet bukuria e kampionatit sepse luftëtari Kastrioti janë dy ose edhe Tirana që ishin ekipet në fundit të tabelës fillojnë po ngrihen. Dhe duke qenë gara tani po bëhet më ashpër sepse një ekip po e prishi lojën, po e prishi kampionatin për sa i përket asaj që të flerë mendë që urazh nga kategoria dhe s'kam pse luaj, atëherë në një farmase fillon dhe prishet gara. Ndërsa këtu janë të gjitha lut. Pra do të shikojmë një kampionat të bukur për vetë këtë fakt. Por kjo e vështirëson akoma më shumë edhe punën e ekipit të Skënderbeut. Ndërkohë që nëse do kthesha pak tek ndeshja e fundit, ndeshja me Kastriotin, kjo ka patur problematikat e veta edhe ky takim, por që gjithsesi do thosha nuk janë justifikime për atë humbje që është pasur. Po media e shkruar sot kishte lakuar pikërisht atë ndodhi para ndeshjes, pra një konfrontim, një përballje disa lojtarëve të Skënderbeut me një grup tifozësh dhe e kishin nxjerr kështu si një arsye që kishte parashtruar humbjen, ë? Në një farë mënyrë. Jo. Unë do ta shikoja pak në dy këndvështrime. Do ta shikoja në këtë këndvështrim që ju thati që a ka pasur ndikim pikërisht ky veprim, pra kjo dhunë që është ushtruar para fillimit të takimit dhe e tjetra do ta dënoja dhunën.
që është ushtruar, sepse të paktën pavarësisht se në një pjesë të mediave po thotë që nuk ka filmime, nuk ka diçka të tillë, derisa është një fakt të kryer, derisa futbollistët e ekipit Skënderbeu, trajneri i ekipit Skënderbeu, presidenti i ekipit Skënderbeu deklarojnë që është ushtruar dhunë ndaj futbollistëve tan, unë jam i prirur ta besoj, pasi një ekip kaq serioz me 7 tituje, domethënë me një histori të gjitha, unë jam i prirur ta besoj. Kampion në fuqi. Kampion në fuqi, pse s'ishte kamera, po nuk duhet të jetë kamera kudo. Të paktën ne duhet të besojmë kur, ndërkohë që edhe klubi Kastrioti kishte planuar nga anati, por kishte thënë që ishte një person që kishte ushtruar dhunë në atë. Megjithatë, unë do thosha që po të ishte për mua, do të isha në ato momente, unë nuk do të futja ekipin në lojë dhe nuk do të filloja nëse ishte ushtruar dhunë në atë lojë. Këtë ka deklaruar zbatim të rregullore së Federatës Shqiptare të Futbollit. Mundesh Skënderbeu që të mos pranonte të futej në fushën e lojës si pasojë. Po, mundej, duhet të ishte i deleguari, vëzhguesi, forcat e rendit, forcat e sigurisë, sepse tani është kjo përplasje e forcave të sigurisë me forcat e rendit. Forcat e sigurisë duhet të sigurojnë ekipin dhe ta shoqërojnë që të mos lejojnë që të ndodhë diçka tjetër. Pra janë forcat e sigurisë private që merren me administrimin e këtyre. Në atë moment pastaj ka ndryruar forcat e rendit dhe është zgjidhur gjithçka në atë moment. Por unë do më bën përshtypje fakti që unë nuk di se si mundet ta shpjegosh kur presidenti Taka i thotë që unë kam dashur ta tërheq ekipin, por federata më ka urdhëruar të rikthehem në lojë. Nuk e kuptoj. Këtë dhe mund të ta sqarojmë edhe pak në ditën e vazhdim se pse ka qenë kjo deklaratë dhe pse ishte mbajtur ky qendrim nga ana e presidentit. Ndërsa ky është një moment që duhet të kishte zgjidhur çpunë nga federata, nëse kur futbollistët kërcënohen ose ushtrohet dhunë psikologjike. Është më tepër në zbatim të rregullore të federatës, nuk është nevoja të merret. Nuk mundet të hysh, Mikel, nuk mundet të hysh dot të zhvillosh një ndeshje futbolli kur 5 minuta për, ose qoftë një orë përpara ti ke pasur një presion, qoftë edhe psikologjik. Apo sepse dhe ushtrimi i presionit psikologjik nuk është vetëm një goditje ose do. Pastaj për të kthyer përsëri tek fusha, qoftë do të analizojmë pak tek fusha e blerë, unë do thosha që nuk mund të luhet futboll në fusha të tilla. Ishte për sa i përket terrenit ishte shumë i keq, Skënderbeu është një ekip teknik që luan, kërkon ambient, kërkon fushë, kërkon infrastrukturë shumë të mirë për të luajtur. Një dhe e dyta, ti shikoje çfarë rrethimi ishte atje, ku ishin njerëzit ose nga ana tjetër edhe lufta pak ishte ashpër nga ana e futbollistëve të Kastrioti. Dakor, ata bënë detyrën e tyre, kërkonin tre pikë me çdo kusht për mbijetesën e diçka tjetër. Por unë shumë e kam deri diku edhe me gjykimin. Edhe gjyqtari do thosha, hajtë po i themi pa aftë, ose nuk e menaxhonte dot, ose nuk përballonte dot presionin, nuk e di se çfarë është, por po ta shikosh në tërësi, edhe gjykimi kishte ndikimet dhe efektet e veta. Përveç gabimeve që kishte pjesa tjetër e ekipit të Skënderbeut në fushën e lojës, sepse jemi të shkuar me një gol që duhet ishte eliminuar, gol i parë, në të njëjtën kohë arritën të barazonin, por ishin dy momente në minutën 90 kur mundet ishte mbyllur ndeshja. Në qoftë se Otto John do të kishte arritur të shënonte golin, ashtu siç do të kishte arritur nga ana tjetër edhe rasti që u krijua Gripshit, atëherë mund të ishte 2-1 për Skënderbeun. Dhe mund të theshim pastaj që në këtë moment kjo fitore 2-1, pra ky 3 pikësh, mund të theshim që justifikon edhe atë që ose do harroshe ajo që kishte ndodhur para. Por unë përsëri më shoh atë fakti që është fenomeni që nuk do të dhe keni për të parë sa vjen dhe lufta do të bëhet, do të fillojë të bëhet edhe më ashpër, edhe jashtë fushës. Nga klubi shtuaj do ndiqet zyrtarisht ky rast i ushtrimit të dhunës. Klubi është mjaftuar në momentet e para vetëm me një deklaratë nga ana e tij dhe ka qenë deklaratë shumë e shpejtë, duhet ta pranojmë, ka qenë deklaratë e menjëhershme pasi ushtrua dhunë, domethënë në atë moment e për 10-15 minuta ne kam ndjekur dhe në atë moment ka dalë deklarata, ndërkohë që thash edhe një herë më habit kjo që Taka, sepse ai është njësh i klubit, thot, mua më detyruan pastaj të kthesha në fushën e lojës. Federata më detyroi të kthesha në fushën e lojës. Edhe një qendrim që i pa kuptim, i çuditshëm është, pse duhet të kthesha? Pse duhet të kthesh në fushën e lojës? Të zbatoshin pikat e rregullores. Tash më besoj që nëse do të ketë, por është një problem i tillë që nuk kishte punë ekipi Kastriotit. Pra nuk kishte punë, nuk ndodhi asgjë brenda domave të zhveshjes ose diçka tjetër. Domethënë, si klub, si futbollist, si ekip Kastrioti nuk ka pse paraqyqohet. Nuk preket me këtë sepse nuk është veprimi i tyre. Nëse do të ishte nga drejtuesit e klubit Kastriotit u ushtruan në dhomat e zhveshjes ose diçka tjetër, atëherë mund të ishim ekipi Kastriotit. Por kjo është një veprim jashtë saj. Megjithatë, le të presim pasi ne për ato 3 topabore që hodhëm ose 5 topabore, lojtën shokëtanëve topabore atë në stadium me ndeshje Partizani. Jemi dënuar me 2 milion lekë. Kështu që mirë, flasim pak edhe për pasqyrën e kësaj jave të 20 të Superligës me rezultate të tjera që janë arritur. Kështu kemi Flamurtarin që është mundur nga Kuksi 1-2. Kemi Laçin që është mundur nga Luftëtari 0-2 dhe Partizani që ka fituar në fushën e Kamzës me rezultatin 0-1, ndërkohë që Tirana ka barazuar me Teutën 1-1.
Po e nis nga Partizani, pasi është ekipi i kreu, që kryeson, do thoshe që në këto momente Partizani dal nga dal, po shkon drejt titullit, shkëputja me pik, megjithatë asgjë nuk është mbyllur, nuk mund të thuaj që është e përfunduar gjë. Duket se është i sigurt në këtë rrugëtim Partizani. Shiko, është i sigurt Mikel në këtë, të paktën kemi parë nga ajo çka prodhon, nga mënyra se si po e kërkon rezultatin, nga mënyra se si po e merr, është pak pragmatist, 1-0 me Kamzën, e mori, siguroi 3 pikshin edhe, por do ta pranojmë që është edhe një ekip i jetur. Jetur për të marrë tituj. Ka kohë që e kërkon. E kërkon titullin. Është një ekip që realisht ka ekip. Ka ekip, nuk mund të pranojmë, mund të themi që s'ka ekip. Ka trajner. Ka ekip. Ka trajner, ka mbështetje financiare. Domethënë, është pak a shumë si një jo në atë niveli që ka qenë Skënderbeu, por që gjithsesi duke sikur ka kopjuar pak se si mundet të bëhet një klub. Unë e shikoj Partizanin, e shikoj megjithëse shurgë gjatë, e shikoj si një prej ekipeve pretendente numër 1. Ndërkohë që më ka zgjënjur pak Teuta në ndeshjen me Tiranën. Atëherë duhet të pranojmë që ka ecur Tirana mirë dhe është ngritur në lojën e vet dhe duke që Teuta nuk ka të forcën, nuk është ajo ekipi i fuqishëm i fortë. Domethënë është një ekip ndërmjet brishtësisë dhe fortësisë, por që të dalësh tek titulli kampion duhet të ishte pak edhe ekip i fortë. Ndërkohë që nga ana tjetër mund të them që në një farë mënyrë flamurtarit i është të marrë një pikë. Sepse ka Pollozhani ka realizuar një gol të mrekullueshëm që po ta analizosh edhe po të shikosh të gjitha mediat e kanë krahasuar me golin e Cristiano Ronaldos, ka qenë pothuajse e njëjta, por çudi, aty nuk është edhe në i parregull, ndërkohë që Pollozhani, pra, do thosha në një farë mënyrë që kanë filluar të ngelen edhe këto probleme që në fund të fundit edhe mund të ndikojnë në rezultat. Ndërkohë që më surprizon fitoria e luftëtarit në Laç. Kush në Laç? Që luftëtari para një javë mundet nga Kastrioti 5-1, ky luftëtar shkon në Laç dhe fiton me rezultatin 1-0. Pra, nuk e kuptoj këto oscilacione ndodhin në futboll, po jo oscilacione të këtij lloji. Mund të fitonte 1-0 Kastrioti për shembull në Gjirokastër kur luftëtari të bënte presion dhe të ushtronte dhe të kishte momente, po 5-1 ose për shembull për 4 minuta 3 gola. Dhe nuk e kuptoj kush kjo forcë. Megjithëse ky është një lajm i mirë për Skënderbeun pasi javën e radhës ne presim Laçin, kështu që Laçi është një pik pas nesh. Po sikosh mos gaboj. Duke besoj se është e tillë. Luajmë në fushën tonë, por tek Skënderbeu, të paktën nga informacioni më i fundit që kam, thash që Skënderbeu ka vuajtur shumë edhe dëmtimet. Rikthehet Muzaka dhe Dita, ishin dy futbollistë që nuk luajtën ndeshjen e kaluar për shkak të gjendjes gripale. Rikthehen këtë javë, kanë kaluar, të paktën dje ishin në proces stërvitor, zhvilluan stërvitje. Largohet Devi Bregu, është me dëmtim një prej pikave kryesore të sulmit, ndërkohë që presim se rikthehet edhe Krasniqi, edhe ai pasi dëmtimi shumë të gjatë. Ndërkohë që kemi edhe 3-4 futbollistë të cilët duhet të azhurohen, duhet të bashkohen me grupin dhe mundet që ndeshja e mërkurës me Kupën të shërbejë në një farmasë, është një si thua një talon i madh dhe një provë mjaft e mirë ose më tepër jo vetëm provë, sepse ne do fitojmë me Beslidin, domethënë do kualifikohemi në Kupë, por do thosha që ekipi fillon dhe konsolidohet tani. Domethënë futbollistët luajnë pak më shumë me njërin tjetrin, do të jenë më afër, kështu që besoj se kjo do të shërbejë, do të jetë një plus për takimin e radhës me Laçin në Korçë. Mirë. Pra, presim që të rikthehemi tek fitoria, është e disa ta javë me radhë që presim do të diçka e tillë, urojmë që këtë javë të jetë e tretë e vërtetë. Jo, Mikel, sepse janë disa ndeshje, se 4 ndeshje janë të sezonit kaluar, do të thënë janë ndeshjet e fundit. E nisëm me Partizanin me 1-0 dhe kjo me Kastriotin. Natyrisht, të gjithë janë tek prishmëritë që ju thatë, që ky Skënderbe të ndryshojë, të kthehet tek rezultati. Megjithatë, trajneri Shehi edhe para fillimit të kësaj ndeshje, por edhe gjatë gjithë kësaj jave ka thënë që ju lutem, më lini ekipin të mos e ushtroni presion, që ekipi të mos jetë në presion. Rezultatet të shpihen në presion. Dhe e pa që nuk do të duket gati një justifikim. Mirë, megjithatë, do të thosh, do trajneri e kërkon gjithë, por nuk e kuptoj se kush e ushtron presionin. Kur ti u mbet 6 javë me radhë, presioni është tek rezultati, është tek ecuria. Po, presioni ta rezultati ta je presionin. Dhe ti detyrimisht do biesh viktimë e asaj. 18 pikë të humbura. Mirë, hajde se mundet mos i merrni në maksimalisht të gjitha pikët, por të paktën unë si tifoz për shembull e shikoj 18 pikë të humbura, i bie që ne të ishim në vendin e parë 6 pikë larg Partizanit. Jo, unë them që ky moment me këto 6 humbje, ne automatikisht na kanë nxjerr nga lufta për titull. As diskutohet. Do të thotë që kemi rrezikohemi diku në Europë, rrezikohemi diçka për të kapur vendet e Europës dhe kjo është shumë e vështirë, besoj. Megjithatë është për të pritur për të parë se si do të reagojë ekipi, por një gjë me siguri, dhe të gjithë janë të qetë që dëgjojnë që nuk do dalim nga kategoria. Pra për gjithë tifozërin, të jeni të sigur që Skënderbeu nuk bie nga kategoria. Ky është lajmi i mirë që përcjellim duke marr parasysh atë çfarë presim.
por edhe në pozicionin që jemi, pikët që kemi, atë jemi që komod, me 30 pikë. Po. E shikojmë pak pasqyrën e javës pasardhëse, kemi Skënderbeu Laçi. Mendojnë që është e sigurt që ne do të shkojmë në një 3 pikë? Jo, me siguri asnjëherë s'mund të flitet futbolli sa përqind i jep fitores? Natyrisht është mbi 75. Mbi 60%. Mbi 60%. Besoj se ekipi Skënderbeu është gjithë çka mund të ndodhë në fushë e lojës, por nuk besoj të ketë rani kaq të tillë sa mos merr edhe me Laçi, pastaj nëse nuk do të arrijë edhe fitoria radhës me Laçin, do të thosha që situata jo vetëm krizë, por është shumë herë më thellë se krizë. E, gropa është hapur, puna është kur do dalim. Jo, më rëndësi ka mos bim. Ndërkohë që Partizani do të përballet me Kastriotin. Do të thosha ndeshje e vështirë. Është ndeshje e vështirë, pasi Kastrioti vjen me dy fitore, që ka arritur luan një lojë shumë të fuqishme, luan lojë të fortë, megjithatë është një ndeshje që luhet në kryeqytet. Uroj dhe shpresoj që të paktën edhe gjykimi të jetë korrekt. Por e shikoj pak Partizani si favorit. Kuksi Tirana. Këtë do jetë ndeshje e bukur, ndeshje e bukur, ndeshje e bukur, duke qenë se Kuksi nuk luan në Kukës, luan në Tiranë, kështu që do jetë një ndeshje të dy ekipet, pra nuk do të ndihen atë faktori fush, nuk do të ketë faktori. Domethënë Tirana këtu është momenti që do të tregojë forcë, ndërkohë që edhe Kuksi. Pra Kuksi do të jetë në këtë ndeshje mund të themi në një farë mase që është Kuksi rival i Partizanit apo edhe Tirana po fillon dhe po ngjitet për të thënë tjerëve që jam edhe unë këtu. Këtu do të vendoset. Luftëtari flamurtari. Një takimi i paparashikueshëm, flamurtari nuk do të bëjmë gafa të mëtejshme pasi nëse do të ndodhin këto krize mëtejshme rezultatesh, por të paktën nga informacioni që kam, shumë futbollistë kanë bërë presion në momentet e fundit që të paktën këtë javë presin pagesat tek flamurtari, nëse nuk do të ketë pagesat, atëherë do të ketë probleme të mëtejshme. Luftëtari ne shikoj një ekip që po vjen me disa rezultate pozitive, sidomos fitoria në Laç, mund t'i shtuar akoma më shumë besimi, por që edhe këtë shikoj një takim pa ndonjë që mund të thuash ky është kaq përqind më shumë ose më pak. Dhe së fundmi Teuta me Kamzë. Teuta duhet t'rregoj që bollmë me barazime. Pikrisht, ky është momenti që një ekip që është pretendent dhe kërkon, atëherë nuk duhet të bëjmë gafa të tilla. Pasi barazimet mund të them në një farë mase janë humbje. Sepse le 2 pikë, nuk kam levërdim me sistemin me 3 pikë. Humbe 2. Kështu që më mirë bëj një fitore dhe bëj 2 humbje sesa të bësh 3 barazime radhazi sepse nuk kanë ndonjë vlerë ose është një vlerë e barabartë. Mirë, ishte kënaqësi që folëm më mirëngjes për Skënderbeun, aq më tepër që presim lajme të mira, të shpresojmë që e treta e vërteta, ndeshja e tretë e vërtetë e këtij viti 2020. Është faza e tretë. Është faza e tretë, pra kemi shumë tresha. Të vërteta. Urojmë që të kthehemi tek fitoria. Pavarësisht se humbja më e fundit ka vulosur përfundimisht mos zgarimin ton për titull, sepse largësia është bërë e madhe. Po, nuk diskutohet, është e pamundur. Të paktën të synojmë pjesëmarrjen ton në këto kupa të Evropës. Do të thosë edhe këtë Mikel, të paktën të presim marsin. Është edhe muaj i tretë. I bie të dalë vendimi i kasit dhe kështu që do sillim shumë pjesëra. Shumë të treta që urojmë të vërteta. Romi, të falenderoj për pranimin tënd. Mirëmëngjes, ishte kënaqësi. Mbyllim bisedën në studio. Ne do të rikthehemi pas pak në pjesën e katërt të fundit. Mirëmëngjes në këtë të katër shkurt. Rrëdhë shkurt me mirëmëngjes.